tani se i pash saqën bani në brinjë, saqën bani. Po, ja se tregullojmë mikrofon. Mos do të shtim saqën apo vazhdojmë, ja? Ha, në rregull. Mirëmbrëmje të dashur, kudo që jeni, kudo që ndodheni këto momente. Mirëmbrëmje. Mirë se keni ardhur. Mirë. Pyetjen e kam jo vetëm për dy bukuroshet, por edhe për thonë, shikoni nga një çik televizor. Jo filma, jo, se nga mëngjesdar televizionet tona vetëm politikë kanë. Hyri, doli, ja futi, ja ngopi, e kapi, se kapi, e tjere. Po pra, do një qatë shikojnë, gjithë të sojnë. Po përse, jo. Të njëta gjëra. Po jo, se politika ka një funksion tjetër. Jo mesajin që përshonë. E di si konceptojtë, si thuet nërshë, si shtot Balzaku përshomo. Ha, si thot Balzaku. Politikanët janë gjugjë ma gjugjë. Gjigandë janë popujt. Por, këtu nga trojnë gjërat, se gjigandët duke hecur, pa dashi, i marrin gjush ma gjutit, i ven bi kokat e tyre. Dhe duke u lodhë në këtë rrungë, në i moment ngrenë kokët dhe shikojnë nga poshtë lartë. Ua, sa të gjatë që janë këta gjush ma gjushet, më të gjatë se ne gjigandët. Kupton? Dhe kështu, këtu gjenë dhe hanë gjigandët. Sa, e thellë, e thellë dhe e madhe. E kupton moralin apo jo? E kupton moralin apo jo? A, pa shumë, kërë pandaj, shikoni sa më shumë politikë, jo artë. A, bukur. Ogoni, nuk e dija ka egzistuar në kohën tënde, por ne studentët e sotë... O, si kur jam që në kohën e Skënderbeu, në kohën tënde, ogjo. Mësoj me ne nuk je. Je i lasht, je i lasht. Je i lasht shumë ti. Lashësin nga shikon ti të mua. Nga ato që thua. Nga ato që them, e mirë, pasë të më the nga ato që bëj. Jo, shumë bukur. Po, atë, zdo thoshje... Në studentët e kohët vetë sotë, ka një motot për bashkët. Sa më tepër të mësojnë, aq më tepër do të dim. Po, po, Biles, sa më shumë të dish, aq më shumë do harrosh. A, kësha e di, dhe sa më shumë të harrosh, aq më pak do të dish. A, përgjën, të tamam si puna e policisë, bënë gjitho aksione, kapëm, është tamam për të thuash që sa më shumë kriminet të kapësh, aq më shumë fute në burg. Sa më shumë që fute në burg, aq më shumë dali nga burgu. Po, goni, shumë, analizit. Êshtë tamam kështu. Tamam.